Pyqe në vijim, thotë, selamu alejkom, o gjinderuar, isha prezente me një darsëm islame, herën e parë në jetën time. Pas pak kohë, gratë filluan të kërcejnë me disa këngë arabe në të cilat u përmendte Allahu, jam befasuar nga ki gjest, a mund të na spjegoni këtë në prizmën islame, Allahu azogjel ju shpërbleft. Ska dishim se dhe ne jemi të tilë të cilët ndëgjojmë pak sisoj raste, lusim Allahu azogjel që Allahu të vedison besimtart, lusim Allahu azogjel që besimtarët gjithashtu të vedison dhe ta kuptojnë realitetin e dinit Allahu azogjel. Pra mjerim, kur ndëgjojmë raste të tila, e në veçan ti kur ndodhë prej atyrve nga ato gratë të cilat konsiderohen gra më të dalluara në shoqërinë e tyre. E mjerimi është më i madh kur hasim fetfaja të ndryshme, të cilat ndoshta janë bazu apo nuk janë mendu thellësisht, mendoj se është një studim i mangu, në dhonjën e fetfas, ndoshta kanë arru se për të dhonë fetfa nevojiten dikusht. Kushti i parë, të njëjtë argumenti. Kushti i dytë, zbritja e argumentit, njohja e vendit ku e zbret argumentin. Pra është transmetuar në hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që thot pejgamberi Allahut, dallimi mes halalit dhe haramit. Pra është për qëllim darsmat. S'ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kërcnimi dhe vallëzimi, po ka thonë pejgamberi Allahu dajirja dhe zoni. Pra unë këtë mesazh ja përcjelli në veshin e çdo hoxhës që merr guxim të japë kësaj fetfaje. Dhe ne në këtë vend kërkojmë prej atyre hoxhallarëve të na shfaqin jo një argument, po një gjithë argumenti që i lejon një cen të tillë. Për shkak se krejt argumentet të cilën flasin këtë tematik flitet, nuk flitet për vallëzimin, e asë nuk flitet për kërcimin, po flitet në të gjithë argumentet për këndimin dhe instrumentin që i lejohet në rastet e bajramave, festave dhe darsmave. Pra ne kemi të qartë, si që kanë folë dietarët islam, se normal se darsma nuk duhet t'i përngjet vdekjes, e kemi të qartë. Gjithashtu e kemi të qartë se në atë që ja ka leju për nga meri Allah nuk kemi guxim ne të ndalojmë. Mirë po nisen duhen të kuptojmë, cilët janë argumentet që e ndalojnë. Njoni nga ne mund me thonë se ti duhesht të nasjelsh argumente që e ndalojnë për shkakse, esenca është e lejuar. Si që ka thonë Shejkh Ibn Uthejmini dhe të qertë, ka mundësi nisen të jetë e lejuar në esencë, mirë po rrethonat e bojnë të ndaluar. Pra ne do t'i përmendmi disa rrethona, që mendojmë se një send është endaluar në dinin Allahu Azza wa Jall, e në veçanti në trojet tona, në vendet tona, e ndoshta është edhe ma e shumtuar kur ndodh prej grave të daluara, të cilët konsiderohen në mesin e qoqërisë, gra praktikuese të sunetit për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Njëra nga ato, si që kanë cek djetarët, se gruja, nëse hinë me një shoqëri, në mesin e grave, kur ata gra kanë mundësi të përshkujnë bukurinë e saj, kanë mundësi ata gra të përshkujnë, atë gru nuk i lejohet asaj gru të zbulohet në atë vend. Pra ne i pysmi këto gjallar në veçanti që mendojnë se është lejuar. E parën nga jo, a nuk janë këto gra të mbuluara, të cilat hinë mesin e grave, që ka në mesin e tyre të pak frikë nga anë Allahut Azza wa Jall dhe nuk e ka dert fare dhe nuk e ka problem të apërshkruan një gru që apërshkruan fizionomin dhe pamjen e një grue të huaj burrit të saj, ka plot. Plus asaj ka është e mundër që në atë lokal dhe në atë vend të ketë kamerat të ndryshme, mos flasmi për çdo celular dhe telefon që me vete përmban kamerë. E dita nga jo, rrethonat të cilat po i përmeni janë aktuale dhe reale. E dita nga jo, që vetëm skërcnimi dhe zbukurimi dhe vallëzimi i një grua, a nuk është fitne për gra, a nuk është sprovë për grat,
A nuk ka thonë dietar se ka drejta gruaja? Bukurin maksimale të ja tregon, të ja shfaq vetëm burrit të saj. Pra dhe nuk jenë larg nesh, gra për mjerim, thamë, femra, të cilat kanë ra në sprove të ndaluara të mdhaja, në mëkate të mdhaja, si kur që janë lizbeget të cilat lakmojnë në gjinin e njëjt, pra si ka mundësi që ne me një shoqëritë të tillë, një grua e mbuluar, pa krikuese sunetit pejgamberit Allahut të shfaq bukurinë e saj, të vallëzon mesin e grave që ka mundësi të sprovon gratë të cilët janë prezent. Gjithashtu a nuk transmetohen nga Ali ibn Abi Talib dhe Abdullah ibn Mesudi, që thojnë se folni njerëzve aq sa mundin ata ta kuptojnë. A keni për qëllim ju? Kështu transmetohet. Të përgjegjështrohet Allahu dhe pejgamberi Allahut. Pra duhet me pas kujdes, duhet me pas kujdes, për çkak se ne jetojmë në mesin e shoqërisë që mentaliteti dhe kuptimi i fes Allahut a niveli ult, dhe gratë e mbuluara konsiderohen pasuese të sahabë, pasuese të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Gratë e mbuluara konsiderohen mesin e shoqërisë praktikuese të dinit Allahut azza wa jall. Pra nëse ata im dhe i hekin buleset e tjera, valzojnë dhe kërcejnë në mesin e grave, a nuk është mjet që e këqel derën, që njerës të mendojnë se valzimi lejot në gjdo ras dhe në gjdo darsëm qoft, edhe nëse është me muzik që nisen dhe është ndaluar, a ka mundësi që grat të cilat prezentojnë të bojnë dalimin mes halalit dhe haramit? A nuk kema një normë në i dinin Allahu që i thojnë set do të dharaj, që i mbyll dyrt set do të dharaj, që do të thot mbyllja e dyrve të haramit. Pra në këtë rast, kur kanë shku vemra muslimone, praktikuese të dinit Allahu të zogjel, ndështë e ka rastet të cilat janë të mbëlluar krejtësisht dhe me një kap, të hekin këtë mbulesën e tyre, në përgjësi e pastaj të valzojnë mesin e grave që t'i tregojnë se dhe ne dim të defromu, a nuk është që e bojnë një vepër të tillë mesin e grave që s'kan mundësi të bojnë dalimin mes halalit dhe haramit. Nuk kanë mundësi të bojnë dalimin mes halalit dhe haramit. Gjithashtu, në këtë vend dhe në këtë rast, në veçanti që shkemi ndëgjuse, nuk ka mundësi të valzohet pa pas do një mjetë të cila i qëndë mi valzu. Ajo ma e mjerushme që kam dëgju deri tash, është se gratë e mbuluara hinë mesin e darsëm në mesin e graven dhe ngritin zonin e radios, do me thonë dhe kërcejnë, valzojnë me ilahi, ku në ta përmenet Allahu. Unë kam frikë se në këtë rast, është në nëshmim i emnit Allahu të zëvëgjel që rezikohet ajo motër muslimane të bjen me një ndales të madhe që nuk e jeton. Ajo është i hanetu ismullah në nëshmim dhe marje në përkom emnin Allahu të zëvëgjel. A nuk është ndinin Allahu wa me ju adhim shaa ila Allah fe inna min takwa l'kulub. A në këtë mënirë respektohet dhe nderohet simbolet e Allahut. Allahu përmendet në ilahi, siç pa përshkruajtur dhe pyetja. Allahu përmendet në ilahi, kurse një motër muslimane në vend se ta kujton Allahun, në vend se ta përmend Allahut, kërcen dhe vallëzon, sikur që Allahu mos më pas vlerë fare në zemrat e tyre, me pretekst me i tregu dhe grave të zbuluara se ne dim të defromi, ne dim të defromu në ato suaza që nuk i mormi na përkom normat e Allahut azza wa jall. Në atë zoaza, në atë mani, në atë regoni, ne kena problem me ilahit vetëm me ndëgju, kena fetfapi ulemove të cilët e kanë ndalu ndoshta ilahin veç me ndëgju, ndërsa në kohën bashkohore nuk ka problem, jo më ndëgju ilahia, po me valzu me ilahi. Dhe kjo me ndoj se ashtë një vej për shumë e shëmtum dhe nuk posedohet argument në dinin Allahut azze o gjelfar. Pra ato që i kanë thonë këtë fetfapi në ti tërheqin. Për çkak se nëse pretekst ata që i kanë lexu dhe kanë thonë filan hoxha dhe qetri, mi besishtat Ibn Uthejmini nëse në esencë valzimi është
jo i pëlqyer nëse i përngjet vallëzimi grave të jo muslimanëve ashi ndaluar nga se ajo përgjaqe e qerve. Në këtë rast ne përse të vallëzojmë darzën vall? Darzma islame s'ka mundësi të realizohet pa vallëzim. A nuk është modeli huaj të kërcehet dhe të vallëzohet në darzma? Na kemi argument për më mshu dajirës dhe ata kur jemi te dajira, siç kanë thonë dietarët, pa xhambarët e tyre. Nuk lejohet daulli të mshohet. Për shkak se s'ken argument që e lejon, siç kanë thonë dietarët, ka drejta gratë me fjalë të bukra dhe të mira të këndojnë në darzë. Mirë, po nuk kemi argument që të kërcejnë. Për këtë arsye ato motra, ato gra që e bojnë nisen të tillë të tërheqë dhe mos ta përsëritin në veçanti, kur s'ka me dhe vesh i muslimanëve në trojet tona pa ndëgju para të gru që ka valzu. A nuk është merë dhe turp dhe marë që të valzohet me një darsëm që kejtë trojet e Balkanit ta përgojon atë gru? E njoni nga ne ndoshtë në thot, përse ka ja kanë përgoju, ato e kanë gjënojnë, ti e bon shkaktarë dhe e ke obderën që të përgojojnë. Pra, të kesh kujdes se je duke e bon një vepër në mesin e grave, që se kanë frigë Allahun, që të publikojnë dhe të tregojnë edhe formën dhe manirën e valzimit, e në veçanti, kur tregojnë, si kur që më kanë arë shumë imele, që tregojnë dhe na tregojnë në veçanti gratë të cilët rishtas janë uzu në rrugën Allahut, janë befasu, janë qudit me atë vepër që e kanë bënë disa gra të nësinin e tyre kanë qenë shumë të mëdhaja për shkak se e kanë po me mbulesë që i përnget grave të sahabëve, kanë prit nga ato ndonjë këshill dhe ndonjë hadith në mesin e grave për të shfrytzu këtë tubim, ku faktikisht valzim prej në fillim deri në barim, me i tregu dhe ne jemi ato që dim më dëfru, ne presmi dëfrimin gjennetin Allahut, kja sinimi i uzimit ton, nuk e kemi derë që t'i knaqmi njerëzit, na e kena sinimin që t'a knaqmi Allahun azze o gjel, pra ka dhe shumë rrethona të cilën veçanti në gjokush që jeton në të treva në këtë vend, e din rrethona qera, që një sen të til e ndalojnë dhe nuk posedojmë argument që e lejon një sen të til, Allahu Azza wa Jall më mirë din.